Si shkëtën. Po çka mirë. Një pjesë të armaturës nuk arritëm të përfundojmë. Të kam shënuar edhe në proces verbal. U lodhe, pra, u lodhe. Nuk të lodhë puna, more, Jorgje, jo. Të lodhin sa gjera të tjera. Brigatën se kam të plot. Shtyllat më erdhën me vones, po ku t'ja thua shere, Gjepit? E, more, babush. Edhe kur je lartë për poshme. Nuk dua të turprojmë të ashtin prak pensionit. Rakip, ha? Të kërgom për gjesin sektor. Erdhë. Rakip. Dale, Jorgji, qëfar ke, pse e mërzitur? E, ja, sona në nga unë. Po kur del ti, unë jam gjumë atere. More, ti të vishë të zben se bashkë kemi qarë halët. Brigadier, ata të dhomës për balë kanë një feso të nga kanë ftuar për darë. E di. Në shkojmë apo jo? Po si është në shkojmë. Lërë, të dërgojnë urgentisht sot, po them. Jo, nuk du asë një justifikim. Edhe para dy ditë është kështumë dhe do t'i dërgoj. E pra, kur? Mot. Dhe gjoftu. Në qovë se betonitët nuk vinë sot në sektor, mua nesër një brigadë të orë më mbetit pa punë. Dë gjove, si? E ketë vështirë, a? Po vështirë është, pa ja që punët duhet bërë se. Në ora 7 makinët jetë në sektor, qartë? Hajtë miru papshë. Po më vjenë mëndje vërdalë, Rakita. Ka është rritur shumë plani. Edhe 10.000 tonë në kërkojnë më tepër të 6 mujorë. Se si do t'ja bëjmë, as vetë nuk e di. Në gjithmonë, më tepër kjo puna jonë përbëhet me t'ilashe. Ti si vajtë sot? Qka am mirë? Sa vagon zorët? Kë t'u aftë planit? A ti mduke se shpëtojnë nga këto halë. Do t'a vesh festën në misuje dhe më thuar si ma keni qefë. Nuk të tha që Jorgji? Jo. Kemi menduar t'kalojmë lartë në mirë mbajtje. Nuk do t'i kesh me këto halët e punës. Jo po norma, jo po rendimendi, jo po fuqia punëtore, jo po munges materiali, me një turnje, në si përfaqe e, lere, se u mendua shumë mirë kjo punë. Po kujt i vajti mendje për këtë? Ne, drejtorit, sekretarit partisë, edhe ata këtë mendim shfaq. Rakipi e meriton, është lodhur tërë jetën në galeri, e ka filluar këtë punë që para shlirimit, është ata s'ka pitur, do ndihmuar tani. Ty në faktun kam betur dhe shumë për të dalë në pensionja, 8-9 muaj më duket, kështu që për ty bëhet fare mirë. Nuk të pëlqen. Ka ndonjë gjë që nuk shkon. Tjerët po na lutën dhe ne nuk aplotsojmë dot dëshirën. Apo mos e ke hanë se të mbetet pa plotësuar ai zotimi që ke marrë. Më thamë, tha inxhinier Fatmir. Pse është ajo punë? Ti mendon të shfryzosh rezervat e mbetur nga galeritë e praktisura duke shpuar nga ana kundër. Një më si ide është e keqe, po ka rreziqe, ka shembje, gaz, shpërthim ujë, dokumentacioni është i pak. Çta duhet i hapëm dhe ca të lashe tjera vetër? Tu a lënë tjerëve atë punë? Ora, Rakip, duke unë gjitur si për nuk do thosë unë dave nga minera. Po ne këtu prap të kemi, prap do thrasime, prap do shqillone. Po të kemi nga më të vjetrit këtu, në mos me i vjetrit. Më utove, o Rakip. Se ti edhe pyetjet i bën vetë edhe përgjigjet i jep vetë. Edhe unë s'po e marr vesh përse më këtë jo. Mankove për planin që na është rritur, po s'më the se sa ma ke shtuar. Më the se pas kam punuar mirë aty poshtë, por u dasha të kaloj lartë. Më qave hallin se jam i lodhur, kur unë s'jam mankuar në njëherë ty. Më thua se të pëlqen zotimi im, po u dasha të hekdorë unë prej ti, se pas ka qa rezike. S'të marr vesh. Si shumë të nga të ruar, apo mi thua këto gjera? Po pëse mi mërë tërë zhanë, dhe gjëtë gjëtë. Shëndet të them unë plash të duke të. Gjëtë. Në qovë se ke mendim të kundrët për punë e rezervave, shkotu e në këshim teknik. Për punë e planit që në është rritur, më vidh kolektivin të diskutojmë dhe të gjejmë rrugdalje. Edhe mua të plëtsosh brigadën me njerës. Atë një ditë. Thank you.
Që e të shof pa tjetër. Falni. Ku janë zyrat e ministrës? Ja, kjo ndërtesa këtu. Ta të rëmëllet, do të shkoj të shof se zbon. Administrata. Por e shokë, vjallë. Nuk duhet të më përgjigje si shokë, po si sekretar partijë. Keni në i vrejtje për punën time? Vrejtje? E. Por në ku di gjemë dhe disa brigadierë kështë si ti? Më lerja, to mos më bëj qefin, po thua ma copë. Jo se... Regjepi më thaj që kini vendosur të më kalon i lartë. Në mirë mbajtje. Po. Si favor, miqimi, për të më letësuar mu. Faleminderit shumë nga ana juaj. Ku e di unë, po e mira do të ishte sikur të më kishit pyetur edhe mua. Po mirë, mos i ke kërkuar vet, apo je bërë pishman tani? Unë pas kam kërkuar vet? Po kujt? Për Recepit, pra? Po. Ai në thara kipit që kanë betur veshë disa muaj dal pension dhe se jemi marrë vesh të kaloj lart. Jo, jo. Duke pandehur se kjo është dëshira jote, mirë dhe... Jo, jo. Unë i kam thënë Recepit. Po i kam thënë që të mblidhet sa dhe të organizoj punën mirë, se plani nuk bëhet me të thirrur edhe me u bubu. Mirë po si që duket ati vretet e mi janë duke ca si për pjetë edhe kështu të ashtë i kërkohen që... Shdo vretet që i bëjmë ne i duket si kur i kundërvijemi, si kur e bëjmë prindat personal. Po mirë po si të ati. Ta mbyllëm gojnë? Për të mirë në punës? E. Të fisht një shkeme të ore, për atë edhe për këto? Por shako mi hale. A do të them troqë? Unë e kam me letë të punoj ati si për. Por jo kështu. Kutu, ka diçka që nuk shkon. Më duke se prapa ati i kujdesi për shëndetin edhe moshën time, unë shohë tjetër gje. E kjo nuk është e ndershme. To... Mirë, mirë, regulojmë këtë punë. Mbaj dyka. Jo, pritë, po tira unë sot. Po mirë, orë njerë tjetër këtu jemi. Recepi ka bërë gabim që ka vepruar në këtë mënyrë. Do bisedoj unë me të. Ti të rishat i kuje. Ne ku t'i gjejmë njerëzit që ta duan punën dhe minierën kështu si ti. Kot nuk thonë babaj minierës. Qështin e parë du të ndihë një jukë, kërësak. Më pani që ju ndërpresë. Ajo shoqe e kuatrit më dhe një copë letër për përgjisin e sektorit. Për i dole djallë njerë jashtë, të mbarojmë ledhe e pasta hyrë. Bëllë dhe temë. Në qështin e dytë me ndojë që të ndihë një... Një bërdzo. Një pasticë, një salat. Një pasticë.
Falni, mbarojmë ledhje? Mbarojmë. Në ti ishte i që tërkite që parë në zyrë? Po. Po pëse shprit orë qëmë? Po thashtë në ledhje do të vazhdojnë të gjata dhe erdhë atë hadi qka. Aha. Më dërguan të punoj këtu. Ajo shoqja e kuadrit më tha të filloj punë sektorin tuaj. Ushtri nga ke mbaruar? Po, kam disa muaj. Mirë, shumë mirë. Kështu duke është djali fort. Na duan djemë si ti. Astrid! O, Astrid! Udra. Këte djalin, më nuk më thesit quen. Arben Dhamo. Shkur të rrasin Benin? Benin. Benin pra nga kanë dërguar të punoj këtu të këne. Jepje këte shënim rakipit, edhe i thuhet ta marrë në brigadën e ti. Mirë? Mirë me mirë, po që do se pas ka dalë. E se këtu e ke? Jo, jo, vazhdo bukën ti se e gjemi njerë. Vjen për ertë parë. Do punem bashkë në një brigadë. Edhe ti nga Tirana e? Nga Tirana. Po të presë për jashtë mirë? Do me thënë, mbarove gjimnazin, mbarove dhe ushtrinë dhe të dërguan të punosh këtu, pastaj, apo jo? Po. Mirë, djallë, mirë, shumë mirë. Po, të dërguan, apo erdhe vetë? Pak rëndësika. Na meri, hajë këta. Të uroj fillimin e mbarë të punës. Faleminderit. Mi sjellin nga fshati që kam këtu afër. Sa herë që shkoja ndej niprit e të mbesat, më dhënë nga diçka në torbë. Po gruaja? Plaka nuk ma varë fare. Si është kjo punë? Sa e kanë zorë të vinë, sa e kanë zorë të dalin. Në fillim të ta kesë sa të vështirë, po sa ti marrësh dorën e ma. Jo se caj pandejnë se ko gollë minjerë. Mi pa nuk është ashtu bire jimë. Ja shiko mua ti, kam një të tërë që punoj këtu. E të ashtim duke se kur jam në shpintime. Do të kemi kodët, bisedojmë gjatë bashkë. Brigadën e kemi shumë të mirë. Mo shatarë kësa të duash, do të njësh me ta. Do që të flasht të unë do më tonë? Pse në minjerë do flë? Po si e me ndonë? Jo... Thash me që qyteti është afër, më shkoja dhe të vija. Jo, mirë gjënë mirë, si të bëhet mirë ty, po pse të keshin krevat këtu nuk është keqë. Pse të keshin bledhje, stërvitje ushtarake, punë me turne, do kurse shko. Grimi? Për sot e krevet e tyren. Nesët do të tërheqim robat e punës edhe pajisjet. Shkojmë të ashtisi, ata dim dhe dimat tanë, ka një sebepe më kanë tuar dhe mu. Frit, haroj bajamit. Brigadier, filluam ne. Erre, erre. Po merë këtë shokun. Më vërtet, hajde dhe ti me lirë. A, jo, faleminderit. Hajde se nuk del keq. Herë tjetër, faleminderit. Si dëshirosh. Atere? Jo, mirë brama, mirë brama. A, a, shkapa, shkapa. Atere, ne së më shtatë pëncerek. Do është jesh këtu së më shtatë fillan nga punën, e? Po, hajde, brigadier, hajde. Ore, kari një këtu, apo s'kari një? Lera, ma të ashti bollë. Shtë me thënë kjo një. Shumë mirë bërë që filloj punën. Po qka këtu për të nga shërujën? Mendoja një fatë më të mirë për të. Kishë marruar shkollën e lartë e kishë rrugën e hapur. Letë vende atyre, ku të donte? Shtua, moj nënë, pa ime zi mbaroj të mesme nëse atë mëndje kishte. Dhe të punoj mi njerë. E pëse të mos punoj? Si dilësht. Sa dhja që kam filluar unë punë? Tjetër puna jote. Ti u mësove që i vogël se ashtu në ranë halet. E po letë mësohet edhe ai. Së mos si i ku jetë apo, vajti në minjerë dhe humbi. Shflet me, e ushqen me këto mendime, pra ndaj i fluturon mëndi ati.
Po të ketë vullnet, edhe punën e bën edhe universitetin e ndjekë, si shokët e ti. Në ditë razit toqit, se nuk është më i vogël. E, moje, e. Se mos lërë gjellën pa ngranë. Për oreks të fshinë pjatën e i. Po ndize pra se u bërë burë. Po ha, si a kalovës? Hiq. Si hiq. A që përshtypje pra të bërë i minera? Këpe, këta kove. Ishte në njëri të njofturët? Asë ma varën fare. Vetëm se u paraqitë. Brigadier kishim i plak. Se që deshe ti të të pryqin me lullë si hero, Arbeni filloi punën minier. E që ka gënjyër mandja. Po të gjithë punojnë? A ke parë njëri pa punë? E mire, di unë atë. Jo se, nuk është vetëm jo tëmë që me ndonë. Ka edhe të tjerë. Djalë him në minier. Gjithë shkenstare artista nuk do të bëhemi, se duhem edhe të ngrojmi, duhem edhe të hamë. A? Jeta së është vetëm bulevard, edhe shakara me shokët. Shëma që më gjeti mua që e kam filluar punën që i vogël me hekura. Pa i s'po kundërshton. Minieri, thin minieri vajti, që do tani? Ja di i vlerën punës, ja këtë kam. Miniera ka lakështi. Fusha ka balt, oficina ka vajra. Po për dëmbelin, ku do vështirësht? Tani i takon të mbaj vetën. Prek, e shikon që bëri? Po për të mirën e ti, ja themaj nënë, që të shtrohet e të piqet. Mjaftu sërë latë kur puna i lutet. Një dit ka të gjarë t'i kujtoj për të mirë këto fjallë të sondve. Mere, mere orën. Edhe kur disë që të bjerë zilja në pesë. Nesër jam turni dytë e them të ngrijem vonë. Natën e mirë. Meri. Një dhe në bitu. Meri se lë duhen. Berti! O Berti! Në dark, në rupak.
Ja do lapi yët. Qesin mene mbaje me veti. Ja, ka velen. Këto e robot e punës. Ajta, shti vishu shpejtë. Patë cingarët dhe shkrepse le riktu se aty përposhtë ndaloje duhani. Po nuk e pi fare duhani. Aq më mirë ahere. Sa mirë gjithë rrigën, ba. Si dhe ndër duke shkjera ta. Gjarakit, kapteni nuk e këthën pas masës. Kërë je fundit. Mire këtu. Bën shaka, horri. Ja, po të hapësh këtë ripin kesh këtu, e regulon pas kokës. Edhe kjo pastaj i ka hi e shdo njeri jut. Ade dhjem se bon bon, shpejt. Ajde, mërë. Edhe në shishe për këtë qumështori. E ke falas nga minera. E pikështu apo me biberon. Në djallë mere këte. Ky është numri lamës, 326. Do dërzosh këte, do të marrësh lamën. Dërzo lamën e merr këte. Futën gjepse, mos e më bashkë. Po, më nga të rove në për galeri, mos u bëj me rakë se të gjej me hamë numrit. Ora strit, orë dreq. Po pse e tërën pa filluar mirë nga punë? Për kundra si, ja them për të janë zirë frikën. Futën të quna, futën, hajtë. Hajtë. Miru pashën, du. Miru pashën. Ava, shkujdesë. Vate për Gjetë, Gjerakip, pas ka ardhë me forca të rejë, thonë. E po shtë bësh, unë e hangra qajirin, do dërëzoj stafetën të shtitë. Si jeni, Gjuna. E shikon, kemi edhe ne këtu poshtë bulevardet tona. Kjo është metroja numër 3. Kujdes. Lidhe më shkurë, se ashtu të pengona jo. Kaloj më mirë kraja qapë. A, ashtu. Tensioni, gru? 550 volt, por është lartë dhe nuk ka nërësi. Ske qenë herë tjetën minjerë t'i djallë? Jo. Përpëse s'tua pas kemi punë me të... Të të mësosh, të të mësosh. Lëre me mua sot. Mirë, të ashti punoni bashkë, këtia vrimet për vendosin e minave. Do vitu të takoj pas taj prapë. Hajde. Këtu në galeri është ngrotë. Mund të punosh me kanatjere dhe në dimër. Temperaturën e kemi një lojt, dimër verë. E disa metra poshtimi? 120 metra nga nivelli detit. Ose... Si të themë më mirë në ty, 4 herë sa 15 kaqi. A, jo ti mos u gjbish. Më mirë ullu aty e shiko se e ke për e të pare mund në aftovesh. Hup! Po! Hup! Mirë është, dhe? Hup! Ndi ku jemi këtu?
Non në repartin e reza. A ty ku punon Vali. E ke panë një? Jo. Ah, sa e mirë që është. Që dos ma barë fare. Këtë dëshirë punosh me perforator. Mirë. Regula thonë se do një instruktash 5 ditorë, por unë ty kom për të mësu për 5 minuta. Ha, qo. Kape nga veshët. Ashtu. Ta shti shtype levën edhe më shoj fort. Ajë sa të rënditje të në ndjej dhe shohë kja Vali. E, si ku shponin drejt e këtu lartë. Ecë! O, brigadiri, lërgu! Shpatet të kafshoje? Se një gërvisht e vogël është. Mora shtërit, qak mak mbete të rjetën tënë, mori uruar, qak mak mbete. Po nuk mësohet kështu dhe, tak pak me njerë. Të tjilimi është të vështirë se pas taj... Vrejora aty dhe tash! Prej aty të ashtini edhe prit zjarëmtarët. Ti adi me mollja. Njëherë e një kohë puna në minjeri ishte shumë e vështirë, sepse çdo gjë bësh me krah. Kurse sot kam një dhe sot duash. Sot e di se si nduket minjera mua, si në qytetin e në veshëm. Më mirë një galerit, se sa otat e shtëpisi. Edhe Astriti me zi ushtrua kur erën në fillin fare. Si ato mushka zanzare, nuk shtrojsh ki nuk shtrojsh. Mirë po tashti e kam punëtorin më të mirë. Juve të rinjë t'ja meri dorën kolaj, se jini me shkollë. Kurse unë i ziu, dy kraba dhja të bëja. Mojti babaj nga shkolla për mbaruar dy klasë. Të mesme? Filore, po t'ja një marë, që të thot për a gjë, do t'kaloj shumë shpejt. Më parë shërovesh se sa martohesh. Hajtë një dhjema. Ta që këtë kam bukë të shti. Jo, unë po shkoj dhe në ambulancë. Po mirë, shko. Ne të presim në menzë, po shiko mos o bono se do qëkojmë të marim edhe plashkët e fjetjes. Mirë.
Urdhroni, urdhroni. Falni, kam gërvishtur pak dorën dhe erdha ta mjekoj. Po jeni ngatruar. Këtu është në parti rrezeve ultraviolet. Kirurgjia ndodhet përballë. Prit, prit. Dale t'ja u shikoj pak dorën. Po kjo që nga flagelet mund kurohet dhe këtu. Uluni. Plagoseni, plagoseni dhe ju artistët. Kishit në një skenë të vështirë? Në minier po gjironit? Në këtu punoj. Si? Po pse nuk keni artist ju? Unë artist? Mos më të rroni me një tjetër. Jo. Unë ju kam parë shumë mirë ku po gjiroj një film të Rrugë e Durrësit. Dale, dale, si kishte titullin. Nuk po më kujtoj tani mirë, por mbaj mend, ju po gjironi poshtë mapës industriale. Çfarë artisti? S'kisha filluar punë akoma, do futa vetëm për çat disi figurant. Më e bukur që kur doli filmi. Vajte me shokët në kinema që shikonja se si do të ndukej vetja. Dhe si të duk? Nuk e di. Pse pash fytyrën time as sekundit. Falë, për kjo është me të vërtet për qeshë. Atëre duhet t'avim një kartel dhe që nëjmë në regjistër. Emri, lutem. Arben Dhamo. Arben? Dhamo. Dhamo. Vjeç 22. 22. Lagje nr. 3, bloku 16, lindur dhe rritur në Tiranë. Tiranë. Mos punon gjë në brigadën e ekipit? Po, ku e dini ju? Jo se të rinë kanal të brigadën e ekipit dhe të babaj. Si kur të qonë në brigatën e babaj, do t'i thoja të vinte në punën më të rëndë. Pandeja se do t'i thoni të kundërta. Nuk dhe të rizatoash? Ultravioletit të nëzinde në dimër. Êshtë akoma herët për mua. Më mjaftojnë rezit që kam marrë në natyrë. Atëre pra kemi 3 batanije, 2 qarqaf, 1 jastëk, 2 klof jastëku, robat e punës dhe 2 shekun që mori jastriti. Në regull? Në regull. Ashtu. Firmose. Urdhëro. Pa në regull? Po pa në regull. Rakip. Që ke gjitha të plak në trup? Je shqetësuar shumë sot birë. Se trepesh. Ajo plagë e lehtë që morët ti sot në dorë nuk është asgjë tjetër vetëm se një kallë. Ti s'ka për të bërë kura që thellë sa plagët e mija. Ato i takojnë një kohë tjetër. I qeshin zvarë si gjarpri duke dërmuar bryllë dhe kurizë, ndjërsa se cili arrinte në qepin e ti. Për të nxjerrë një dhjeç më tepër, shtyheshi më thellë dhe më thellë, me rrezikin në shëmoj tavanin mbi kokë. Si e nxjerrim atë qymyr, ne e dinim. Të gjithë na vjedhin. Të gjithë hanin nga djersa jonë. Po s'kishim ç'të bënim. Këtu atëherë nuk ishte asnjë ndërtesë. Ishte një barake e vogël që ishte për padroni për të futur bërë në dinamitin edhe veglat e punës. As aty s'na rinin të flinim. Shtrieshin për jashtë. Në qiell të hapur. Kjo e ishjeta jonë.
edhe kjo jetë nuk ishte se si të mos lindin trupin tim ato plagë shpetit. Por kishka ata që paguana me kokë. Kërë nuk se të shti, shtryshë, me njerë është modernizu. Mua nuk më bëtë largohem nga ajo. Sa herë më thot djali, hajde mërë babar i shpjodhe se e lodhur. Si ki do të se më duke si kur do të lektu në minjerë një pjesë të jetësime. Kështu është puna, mirë. Si të mësohesh. Nise, hajde të shtitë qëkojmë qëkojmë një filmë një nga klubi. Ngre urdhe. Ure që është shumë e ty. Gjerrakit, sonde duhet shkoj të plan në shtëpi. Mirë. Shko. Atë në mirë. Dale prit. Po vide unë deri te autobusi. E po miru pashim, Gjerrakit. Po ne spundajmë për Malde, nese do të takojmë, apo jo? Po. Mirë, nesë në rrënë gjashtë, njësëm pas të klinë. Pime në kafe, e pas të filë nga punë. Do të qikoj sa mjetë të bëshkë. Natë në mirë. Natë në mirë. Në momenti që vënë provë karakterin tim. Pranoni t'ju shoqëroj? O, Beni, si e? Mirë. Po t'i nga na doli këshu, një shoqe. Si. Kam kaq kohë pa të parë. Edhe unë. Më tha Birti që kishe filluar punën minier. Po, atje kam filluar. Si të duket? Shumë mirë. Nuk e kuptoj përse ju ka çuditur kaq shumë kjo gjë. Jo, mua nuk ka çuditur as pak. Ti gjithmonë ke pasur një karakter të fortë. Po që një karakter i fortë në këtë mes? Njeri ju diku do të punoj. Sigurisht, po minjera është nga frontet e vështira, prandaj e thash. Pani, po juve si ju që vajtë? Po shkollën do të vazhdosh? Por Raimonda do t'a vazhdoj. Natën ose me korespondencë si t'më mbushet mendja. Ja që dhe minjera t'i jep këto mundësi. Edhe t'i punojnë e jetoj njërë si t'i esim. Si gjithë tjerët. Êshtë fatkesi për disaj që i shikojnë gjërat nga stratosfera. Miru pafshë. Jo, unë ngritë më herët. O? E fillojmë barë të punë.
Thuaj ti tani, kush ka të drejtë? S'ma erdi. S'ma mirë të mendi që s'to vinte sot. Jo, jo, a i erdi, po ne kishim baruar punë. Mirë, mirë, hasë e bisedoj më vëzë bashkë. Brigada më e mirë përsa i përket disiplinës, fillon e shturët në një mënyrë të tillë tani, sa që nuk e mbledh dot vetë. Mos i zmadhoj gjëra to rreqe. Ja pra kjo pucia jote po na merr në qafë. Njëri krisi ikën në fshat pale, tjetri sa po fillon nga puna nuk vjen. Si ta shpjegojmë? Dalipit nuk i kam dhënë lehtë dhe nuk e di sepse ka ikur në fshat. Djali që erdhi dje po, më tha se kishte një hallë do të vonohej, sa mirë tash. Ai do të vi. Do të vi, mor do të vi. Po ky është fillimi. E një fillim i mbarë është gjysma e punës. Ora ke bjo, kështu ti nuk realizon dhe dash planin. Le pashtaj ato ide që ke ti ndërmen. Mos i nga troj gjera të reqep. Ky është tjetër problem. Për rezervat ne biseduam njëherë. Tam se du të zgjim në qilën teknik. Ti do të është fjallin tëne, unë fjallin time. Ja ma unë do të thë mendimin tim. Po ti nuk do të realizosh asgjë me këte gjëndi që ke. Ti zmadhon gjerat, po nejse, tash ti kese ku të kapesh. Tani shkonin pun. Dalipin sa po të vi ma të rëgonë zyrë. A më nuk pas ka qenë burë. Sa po filloj pun kërë që t'je iku? Po ti, i harove ato viçkat e tua? Ku do të shpje? As gjikundi. Të shotë mërzitur, shket. Po ti, te lalu bërë? S'kishe lën njëri u pa i thënë që beni vaqin minjerë. Për ndërë në u duk që di. Unë titove. Të kishe pritur dhe pako? Ja, ma të pristin. Do të reguloni ma ty ku të premtova. Vënd, po lumbash. Në mos aty në vënd tjetër. Së gjëria ka detyrime. Ore, ka që të vështire ke të largosh nga minjera? Si të largohen? Se ka që letësht? Në raport si pa, kam unë i shokë mjek në komision mediko-legal. Pas nesër të premten, e kem poliklinik. Nuk kam punë ati. Si të duash. Miru pafshim, industrija rëndë. Në dhomën e ti. Hangri dark? Hangri pak dhe ratë fler.
Jo, falemnderit, nuk e pi. Qenë rahat. Tri herë kam lënë. Herë në fundit e lash për 50, po gjene e filova. Duket keni patur ndonjë hall. Nga djali. Nuk me vendi mirë me punën. E, që kam hequr. Ai me soli mua këtu. Prisni, prisni. Po ti ku punon? Në minier. Minier? Më të lumt. Pas ke zjallu zanate fort, ju tatë pas a qenë njëri me me në kokë. Mua me mori qaf gruaja. 12 zanate kanë rrë djalim. Lere, filo, filo, lere, e! Si puna cigares. E, si puna cigares. Nga se vuan? Nga se vuan? Ja... Nuk e ke rekomandimin e mjekut? Jo. Shiko se pate nuk lën të hyshtu, jo? U? O, mas e ke harruar në shtëpi. Ik shko mere se rallën të arrujun. Higor, hik! Higor, hik! Rallën të arrujun. Prisni pak. Që kemi, Valer? Mirë, si jeni ju. Mirë. Po t'i këtu? Iqë. Shëqëron në një t'afër? Jo, jo. Po t'i pse ke ardhur? Së vla dy punëtor në komision. Pritë sërë le kartelat dhe po dalë. Mira, ti së vla dy punëtorët. Mirë, Vali. Kujdese mund tani. Vali. A mund të më ndihmosh? Më duhet një rekomandim nga mjeku i minierës për të ardhur këtu. Po ti mund më rregullosh. Pse do me mjekun atë? Mjeku ju nuk ka ardhur sot këtu. Kështu që mund vish ta marrësh në minier. Po pa ardhur unë nuk bëhet. Po si do të bëhet? Edhe kështu dhe kam shumë të vështirë. Tek mjeku mund të rekomandoj. Të tjerat si ti vetë pastaj. Ti sigurisht ke ndonjë arsye të fortë që kërkon të dalësh në komision. Vali, e zbresim poshtë. Marrim edhe nga një kullore se më shtarë goja. Mirë. Miru pafshim. Dua kullore të lutë. Me numërin dhe pasërisë të t'i blesha kullore? Jasë. Lore, lore, së dhe qira sënë se kam arogë. E, po mirë. Dhe kullore të. Vërtet, ku keshën këtë ditë? Se kemi parë fara. Apo keshën me raport? Se mos kalon në sy mungesa ime. Sigurisht, një numër mungon, një vend është poshtë. Po Dora, si t'u bë? Ja. S'pas kam bëta asë një shënjë. Edhe rakipi më ka pyetur për ty. Po të pak më të asil numërin, tha. Të vishë makinë, minja? Përfiton nga rasti. Mirë. Galerite vjetra kemi njerë që mjërë të mirë para shtirimit. Kam punuar vetat, edhe një mirat sektor. E di, e di. Mirë për të ashti janë disë, kemi se si arim ato rezerva, për nga ju mendoj që pojmë nga në kontët. Inginjer fatë mirë, mendimin të ndë që anë të drejtë. Edhe unë me ju jam, nuk duhet lema, si kokur që mjëri por. Mirë po, por e gjepje si tonë, thotë se këto punime kanë rezikë. Nuk është po rezikë këtu e shoko mjallë. Se mos do punoj rezikë aty poshtë. Ati nuk i reverdis kjo. Se duke i marë përsi për këto punime unë, ati hiqet një brigad nga prodhimi dhe he për he i dalin sa të lashim te për plan. A, e po pa vështirë si zbën këto punë? Pa shuash. Do shtërngojmë i vërtet sa në fillim, po në vonë do fitojmë shumë. Një front të ri dhe me leverdit madhe ekonomikë. Pa shumë mendoj edhe unë, prandaj për ngulkëm. U si janë të pakta të rezerva shokëm i aqë.
Do me thënë ti i merë përsipër dhe je i bindur se do t'ja dalësh në krye. Plotësisht. E po mirë, atëherë lejmë kështu. Pas nesër kur të bëhet ndërtim i këshillit teknik, e diskutojmë këtë çështje dhe e zgjidhim përfundimisht. Mirë. Hajde miru pafshi. Miru pafshi. Ndaja ti po, unë do të ha edhe këtë nesë mëngjes. Po që bëhet këtë djallë, mbeti andej. E po ka të tjera halet. Një pëse në nëzori jashtë. Baba e ti thashe dhe të rinë në klub të shikoj filmin. Po filmin të tërgoj unë. Nuk ka ndonjë një ngjarje të ngatruar. Flet për një djalë që do një vajzë. Dhe do naj shumë sa... Nuk di se çpa. E se nuk ka guximin që këtë gjithë lafot për njëve. Ashtu si ti? E a mua nuk më mungon guximin. Po si po si kur i me mua. Po dhe e lirë nuk është me i vali. Mua më duke që i tatë nuk ka vënë regjë fare nga dashuria jone dhe... Kjo gjë më bënë ngurroj. Nuk e di si do t'ja them. Beni. Kolemro. Hapte kanalet anësore. Sala e kontrolit. Dizdi elektrokombër. Sala e kontrolit. Tek 36 biz ka avari. Shef,
Tek 306 kalvari. Edi, edi. Ha, që është punë? Në doli ujë, Recep. Shumë? Për shtë temë nga që kojë vetë. Një loj si në fillim, apo ështua? Një loj. Ju e argumentuat shumë mirë në këshion të këni probleme se si mund të kapën të rezervë. Që di e si ndodhi që unë? Ti le me ironi të Recep. Këto gjera ndodhi në minirë. E di e se do në hapni të lashe me këte galeri, po pse? Ko ti isha kundër në këshion të këni, apo se ashtu mu shkrep? I diskutuam këto gjera në mledhi edhe nuk është mirë ti hapin për sëri. Po, ashtu është, po jasë ishna doni, avanço po deshe tani. Po nuk është ere parë që ne pëndeshe me ujnë, a i do të shteroj. Kur? Po të shojnë. Po tu është puna pra se këte nuk e di ashti as unë. E në qofë se ishën do pak i lëkundur, tani kam mendim të prerë që ta praktisim përfundimisht e anë. Dhe t'ja propozoj drejtorisë qysot. E tani pezulloni punimet me njerë, nesër do t'filloni punën gjithë. Mos on guto, Recep. Ti si përgjegjës sektori mund të urdosh t'i pezullojmë punimet. Por që ta praktisim këtë front pune nuk më duket e drejtë. Mor nuk e kuptonë se këtu rrezikoni, po çka duhet ai që mirë? Po pse të tjerët nuk e dinë këtë? E dinë se dinë, përgjësia bie mbi mua. E kupton se mund të meteni brenda. Jo, se këtu jemi të siguruar. Am duket se po tallesh. Po dhe ti po më treton si fëmijë, sikur ishte e parë që po i ndihmoj. Atëherë mendimi im i fundit është ky. Në këtë punime nuk kemi asnjë leverdi. E dersa të rrim ti kap, ato rezerva do na dalin finjat. Ah, po këtë thuaj ti. Ky është mendimi yt, jo ai që na thënë në mbledhje, jo dokumentacioni nuk është i plot, jo vështirësi teknike më të tash. Ah, mor vllati, menin e kete frontet e thjeshta dhe thua, burrat i përgjigjemi planit sot. Pas se që bëhet nesër... Mirë, mirë. Regulloni vendin dhe lërni punën. I thoni turit tjetër të hapë të raverbangun të këtesën. Po kishe edhe një pyetje unë. Po se kur shteron të ujë, do t'i vazhdoni të punimet këtu? Ajo është tjetër qështë. Oh, po që kemë vërshet? Në lërë, ato do ti. E pe që kryin zhjenë? Duket se shkoj ande nga fabrike pasurimi. I thua i orgjit filloj punë dhe 402-shin, qof se ka ndo një problem, t'vi lartë në zhjo. A ma njëtë e pagurin? Po. Ku që njëtë? Një shok. E ku që njëtë? Po ti nuk e një, mor baba. Nuk e njëtë, amuna? A i ka zënë mirë të paktën? Mirë. Po i lekë të cigaret. E mos qeras botën me cigaret e mirë, të gjove? Dhe njerëzit mos i mbaj gjatë të. Marove punë, për cilin nga dera. Pak se të konë, më baba. Ka disa që janë gati të rinjë gjusë në ditë, gjohet në majën reze. Le dalë në tjenë dilë. Me more vesh besoj, në doli ujë. Po, më të regjim. A pizulloj punimet? Po, do shtë përkohësisht se të përcaktoj sërësia ujë. Lere, Jorë, jim kam rëzitur shumë kjo punë. Nuk e kuptoj mërë vla, pse kapet kështu? Pa ja, do t'i shkoj e tia, ja, qërka. Dë gjo këtu. Lere një punëtora t'i përposh. Kujdesu, po shteroj ujë, ose po paksoj, më lej mëra me një e mua. Dhe shë gjenë. Jo, jo, asgjë. Më falni, kam gërvishtur pak dorën dhe erdha ta mjekoj. Hajde, gjë? Jo, më vinë të zorë. Kanë ardhur ato televizionit dhe duan të filmojnë në minjerë. Dëgjova mjalin që i përmendi dhe emrin tëndë. Më duket se këto herë do dalësh me të vërtet. Sot kam shkollën. Iki, Klaus, se vizitojmë pastaj. Sigurda. E më shoqi, ku e ke drejtorin? Drejtorin e thirën në ministri. Ka një qere kore që ka ikur. Po shoku Mihali, ka qenë këte? Mihalin e ke në formën politike. Falin në hejtë. Tani duhet ke dalë.
A, Ragip, u doli uje? Po, ram në një shtres ujë në bazë dhe Recepi në ndëpre punimet. Më duke se unë gota, shoku Mihal. A i mendonë se jemi afër galerive të braktisur dhe nuk do të cëtë në tej. Kurse unë themë që jemi akoma shumë larkë. Po mirë, ti, a je i sigurt? Si buka gja, me inxinjerin e saksuam shumë mirë drejtimin e punimeve. Nuk u shuhi galeri ish. Në një gjep është. Po me kryo inxinjerin e bisedove? Jo. Mirë, bisedove me kryo inxinjerin sa i përgjigjet për probleme teknike. Nuk ka probleme tila këtu e shoku Mihal. Ne kemi shoshitu njëherë këto gjera. Po i nuk i ka dash këto punime, të një gjeti shka këtë në preu. Jo, nuk merë fund kështu kjo qështje. Nuk do lem në gjepte i ka të njerit apo tjetrit, bjenë kurist punës. Deri sa ju futu masaj rrugë, do t'i dalim banë. E më përgjitha do investime aty? Ashtu është. Kam biseduar me Recepin dhe Pandeja sa i do t'mere vesh me ty. O, e sa duke të to probleme duhem parë më theo. Sot është eshtu dhe jemi vonë. Drejtori ka ikur në ministri. Na të mledhje jam ftuar dhe unë dhe duhet shkoj pa tjetër. Pra na ju në mendoj të takojmë i të hënë. Ti, unë, drejtori, kërë inxineri dhe Recepi dhe disqarojmë njëre mirë gjitha gjera. Dakord? Dakord. Si do qoftë, tani për tani hapni sytë mos të ndodhë gjë poshtë. I kam të një orgjit, më lengrojmë i njërë. E po mirë, atër e lemë kështu. E shme mirë të asirin bashkarisht këtë qështje. Dhe gjo mjale. Hajde, miru pafshë. Miru pafshë. Ujtë shleroj. Po e thash, unë marrë dhe. Koti ndërprem punimet. Dëve të takoj Recepin. Duhet të takoj më në zyrë. Po lere të njerë po. E bisedoj me vonë. Po pëse të mos e themi tani? Kështë të kegje ka? Hajde, po... mordëve me po hajde. Jo, se ka disa gjëra që të tjerve ju duke në sigur. Hajde bëjti se u bën vonë. Ja, sa të sem babaj. Baba, do të vënohem pak sonte. Si shumë ke zënë të vënohesh me që. Po të qëkojmë të javë në qëfaqe në fshatë në baba. Mirë, bëjqo, mirë. Merë në i tiri kësë maftojshë. Nuk e ndjenë të ftoti këtore, jo, janë rinje, u zhjenë gjaku të rëmë. Miru papshi! Turi qubo, Jorgji! Më duke se e ka pleksu me një. Po, është dali mire i? Po i mirë, thonë, se ku se njeci. E po si? S'kemi gjendorë për këtë punë. Ta fijosh me blisteri, sujdis. Leqë sujdis, po zhjona qupa. Ta ndalosht marat e kjo dokër, se ta i ikë nga shpia, dhe ta regulojmë vetë si tjetë më mirë. Nuk shkelin të rast katë për madhjo, jo. Erëm të bizetojmë prapo, Recep. Ujt shteroj. Të kam respektuar gjithmonë Rakip dhe jam matur kur bizetojmë me ty. Po kjo punë nuk më banë. Po që i punëtor që vure po shteruan të ujt? Dhe përse bërë e bira kontroli kur unë nuk edhe ashtë një urdhur të tjilë? Për të mirë në punës. Për të mirë në punës, ha? Vetëm ti me ndonë për punë, ne të tjilët jam arë me gjumë. Unë i kësha marrë masa dhe nuk që nevojët në ndimojë ti në këtë mënyrë. Po ti veprove kështu që të më ullish autoritetin për para punëtorëve. Autoriteti fitohet me punë, jo ndryshë. Po ti, ditë gjitha, ne që në kanë vënë përgjese sektori këtu, ne nuk dim asgjë. Si shumë kaluar, po fletore Recep. Unë as njëherë s'kam menduar të ullë punën tënde, njëherë s'kam folu prapa krave prapsit e tua. Kur s'kam qenë dakord me ty, ta kam dhe në troshtë në sy unë. Edhe këte kam verë për hirë të punës, edhe jo për të ullur autoritetin tëndë. Ma vjen keqë po të themë Araki, po me këto veprime ti po bësh pëngesë edhe për brigadën edhe për realizim në planit. Unë po bëhem pëngesë? Po po, pikërishti. Mere mbrapshat fjallë që. S'kam si shtë marë prapsht. Këte mendim kam. E more, Jorgji. E shikon se që mendime ka kjo për punë edhe për njerëzit. Nuk bëngë shtu. Ore, që pande e ti? Se ke një post aty edhe mund të bëshë qëfar të duash? S'pas kemi të drejtë neve të themi mendimin tonë? Po këto e norma pune, more, këto e norma partije. Pse ore nuk e t'i gjonë mendimet edhe sugjerimet që të bëjnë njerëzit? E ke për të tyrë t'i t'i gjosh? Edhe jo të bëshë biqtë. Kështu e rritë autoritetin. Ja ore ujtë shteroj, do me thënë s'pas ka qenë aqe alarmante sa e bërë ti. Por ti e ke zakon që i frynë gjerat edhe i rotullu në ndejë nga të pëlqenë ty. Unë më ti kuresi për jam. Lipres në kam gati. Po thashtë rri edhe sa të dalë në banë atyre punëve që kam. Unë nuk të kam thanë rri. Në qofë që lipres në ke gati, bën gabim që nuk e merë. Bë kam gabim, e? Rakip, nuk duhet qëtyrën të e dalim. Priti, Jorgji.
Ikim nga defteri. Shpjeri deri në fund atë që ke nisur. Unë po largohem, që sot pile. Por di ama se me këto mend që ke, s'ke për të bërë prokopi. Kokën do të thysh. Unë që nga bërë penges, prit Rakip. Rakip! Prit, Rakip! Jo, ti nuk do s'kosh. Mbaroj kë punë. Qish kshu me ty? Lera ta shti, Jorgji. Nuk kur dhron a i këtu. Ka e të tjerë për mite. Bolme. Jam bërë i tepërt. Ta shi të shkojnë në fshatë shplodëm, sa Milovo. Nuk zgjidhe kshu kë punë. Në qofë se i bërë një gabim t'i papën ty. Nuk përfajson Regjepi me ndimin e gjithë dërdërisë. Më fjo rënd. Do shkoj. Jo nuk të jep. Ik për duash. Si duash. Unë ju pres në shpi. Kështu e tu edhe Mihalit. Shoku Jorgji, më falni, kisha një çështje serioze për të biseduar me ju. A dini si është puna? Çështë e vërteta, unë kam disa kohë që, jo vetëm unë, desha të me dhe ajo... Qëfar thua, se nuk po të marrë vesh? Po, pra se nuk po të dinga t'ja filloj. E kam fjallën... E huqja pas ke ngendi. Shoku Jorgji... Kështu ke nërmanë si lësh edhe me tjera ti? Pse si u solo? Mos më keq, e detyrove t'jetin që ti iki nga minjera. E të gjove nga goja ima të fjallë. Nuk i the ik, se te nuk e këndorë. Pashtu si usolle, si qabere, e të tërove që t'ik. Ti e përzure Rakipi. Në mos të anjej pas disa muajve do t'ikte. Do t'ikte, mër do t'ikte. Por do t'ikte me nderë, si gjitha ta që danin pension, as i fyrë, as i prekun se dërë. Kam një jetë që punoj bashkë me te. Unë e di se që ka beraj për të minjerë. Ti nuk e njojtë. As atë, as minjerë. Ajo në arriti. Ajo do të rrisë edhe ty. Për nësë ishte kjo mirë për bukë. Mori fondi edhe kjo punë. U largova nga miniera. Nga s'ke që bërë. Një dit do të largohesh. Në vese ajo dit, gjithmonë mishte dukur e largët, e turbut. Kurse erdi fare papritur edhe shumë shpejt. Njerëzit e shtëpis do të habitin kur të më shikojnë me valigje të kdera. Por unë do të shpikoj. Për qëfar të them? Dole në pension. Mirë, për si shna te gje javë në kaluar, do të më thotin birë. Në vëja gje harova. Për pastaj do të filojnë të më pyesin si vajti ceremonia, ku shem vajti fjalimin, që u tha për punën time. Më bënë këmbët asë këndej, asë andej. Beta mi disë shtëpis, edhe mi njërës. Regjep, regjep. Si s'mu bërë njëherë shok, vëlla. Shtë keqe ke parti nga unë. Unë për të miru përpoqë.
Pse më fyga, që rëndë? Jo, së më bëhet këtë. Dëgjova në klub që po shkoje në shtëpi dhe tash të ndihmoj. Mirë bëre Xharrakip që vendose të shkosh në shtëpi. Njeriu ka nevojë të takojë të afërmit të tij, një për i të ndeshat, edhe do të shmallet. Edhe unë ndeshat i kem fillim. Po pastaj ndrova mendi. Nuk e di Xharrakip. Më duket se tani u bëra dhon si ty. Nuk më hiqet më nga minjera. Më pëlqen puna, njerëzit. Të hënën kur të kthehesh do të pim nga një kafe në klub edhe pastaj do t'i futemi punës bashkë. Astritin tha se ujit po shterron. Ti kishe të drejtë, Xharrakip, asgjë shqetësuese nuk ka. Shumë shpejt do t'i mbrim rezervat e reja. Do të shikosh. Vërtet po largohem unë. Çfarë është e mundur? Pse unë zeh ashtu? Unë zeh dhe unë maturuar. Fiore Xhepi. Pas të shfarë. Nuk isha se ku të zgjida me qëtësi këtë punë. Me kujtë është minjera. Me është e jonë, e të gjithë. Sa mirë fletë djali. A i ka marrë shumë ka punë e jonë. Nga djerë se jonë. Shke Xharrakip. Mu morëm pak mëndë, pire. Po lërë atëherë. Ma shko sot në fshatë. Shkojmë javën që vjen bashkë. Mirë. Si do bëjmë? Ndoshta ty Rakip gjërat të duken më të thjeshta. Moshë, përvoja, ose mua se si më gatërova ndonjëherë. Vjen keq për të. Lera tani. Bisedova gjatë me të. Ka nevojë të rri vetëm. Jo, jo, jo. Nuk do ta lëm vetëm. Sonë do na vish nga shtëpia. Pse kemi se bebe? Jo, ashtu kot sa për muhabet. Unë pas e bëb, nuk të vi. Në vjesh kemi dasmë, më duket apo jo? Ëh? Me këtë? Po ky është sot i fjalë. Diëm ti kemi të mrekullueshëm.